Eu vou lutar na Lorde ou em Mestre aqui de Zé. Seis anos. Desde o Venúlia, diz o ano. Desde o Venúlia, como um homem da Arte. Dina, me diz. Com o Graposan? Com. A tua castanha, com a castanha. Doi-me. Doi-me? Sim. Doi-me é da Graposan. Dhe një dhe nga groba të qaj për salam. Ajo, që ka të udojim se do të kockat. Të gjalla ato u bënë shkrum. Udojim ato. Në prezencën e veterinerit, në prezencën e doktorit, në prezencën. Udojim ato. Haru se lë fatu. Merë që këtëa, merë këtëa, merë këtëa, merë këtëa. Mori. Mero të cipë që pëmë berdën, merë më cipë. Po juve ku shë njoftoj? Po e pamë të rëzë. E pamë të rëzë. Ku shë drejtej për në bullo? Po jo, në bullo... Po i thashu, po ku shë lartë ati? Po si të bëjt? A rikë po sa të fërë zëndë hje i thashu? Edhe të qpjehu. Edhe ashtu bëjt. Qaj si? Shkojmë një minim. Do vjen në ndodhi. Vjen po po shkojmë në aq. Pasur një shfaqje të antraksit në fshatin Lazrat. Fshati Lazrat dikur ka qenë në vatër e plasë, vatër e vjetër, doli nga skema për shkak strategjisë dhe vitin që jemi, kemi patur edhe njerës të sëmurë, mos gëllëm tre njerës të sëmurë, kemi pat edhe kafshë të ngordhura. Një lop edhe dy kuaj, të cilat në basë ligjit janë groposur në bashkëpunim në bashkëpunim e bashkinë dhe në monitorimin tonë. Edhe ja zbatuar të gjitha masat që parashikon strategia për sëmundjen e plasis. Në masat që merren në të përvetë groposjes së kafshëve dhe disfektimi kafshëve, vendosen masa karantinore, masa për izolimin e sëmundjes, edhe vaksinimin e kafshëve që ndodhen në atë periferi. Për sa i përket sëmundjes së murtajës, së cila duket se ka arritur në shtetin qendror të Greqisë, sa e rrezikuar është Shqipëria, por edhe Gjirokastra. Duke qenë se jemi në zonë kufitare, si mund të paraqitet? Murtaja e ruminantëve të vegjël, e bakterive të tillë dhe fjalë, nuk kemi në Shqipëri, është në territoret kufitare në Greqi, në zonën qendrore të Greqisë. Është sëmund, nuk është zoonoz, nuk është sëmundje që prek njerëzit, është sëmundje që prek dhe dëmton ekonomikisht fermën, kafshën. Çon deri në ngordhjen masive të kafshëve, edhe groposjen e detimir groposjen e tyre. E thash edhe një herë që në Shqipëri nuk ka. Ktu në bazë të urdhrave të Ministrisë së Bujqësisë edhe AKV-s janë krijuar grupe pune në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit, ka grupe kontrolli të cilët monitorojnë lëvizjen e kafshëve në gjithë territorin e qarkut tonë, të cilët janë prezent edhe sot, nëse do të dini edhe sot edhe këtë moment. Është ka grup kontrolli në urën e Kardhiqit, ka grup kontrolli në përmet që në këto orë, që është grupi kontrolli që monitoron lëvizjen e kafshëve, kafshë lëvizin të matrikuluara me automjet, me vend origjine dhe me destinacion. Por dua të them që kjo sëmundje nuk është në Shqipëri, nuk është prezente në Shqipëri dhe veterinerët që kemi ne në terren marrin dhe japin informacion, japin të gjitha aferrave se ne jemi zonë kufitare. Kemi bletori të imët në kufi me Greqi në zonën e Gjirokastrës edhe në zonën e Qashovës të përmetit. Fermerët hapas hapi janë informuar që kjo është sëmundje e rrezikshme që dëmton kafshën për të mos bler kafsh, për të mos shitur kafsh, sidomos me shtetin fqinë.
Gjithmonë në kontrollin e tij. Pra e kanë informacionin e nevojshëm. Po, është proces, është proces, pra arsye se fermat janë në madh, nuk se janë këtu tek shkolla e fshat. Është proces që ata veterinerët që janë në teren, ne kemi një strukturë në 40, rreth 39-40 veterinerë, të shpëndarë në gjitha njësit administrative të qarë për Gjirokastër, të cilët komunikojnë në vazhdimësi, bëjnë kontrollet e ferma, për arsye se kjo është një sëmundje që thash që dëmton kafshën. Kafshët shkoj deri në ngordhje, dhe ngordhje masive. Kemi patur raste të evidentuar, të cilët kanë shkuar në spital dhe janë evidentuar dhe janë trajtuar. Këta janë njerëz që kanë pas kontakt me kafsh të sëmura e të ngordhura nga plasja, që janë evidentuar nga spitali, janë bërë analizat laboratorike, është bërë hetimi epidemiologjik për të gjetur se nga është origjina, është gjetur kafsha e sëmura apo e ngordhur, e cila në rastin e vonë ja u dha, të cilat janë gjetur, janë groposur, janë marrë të gjitha masat për eliminimin, për izolimin e vatrës edhe për ruajtjen e shëndetit të njerëzve. Është shumë e rrezikshme, prandaj ju rekomandoj njerëzve që të mos marrin, të mos blejnë mish në zona rurale. Duhet të blejnë mish i cili kalon në territore, kontrollohet nga mjeku veterinar dhe tregtohet në dyqane i bulosur, i kontrolluar nga mjeku veterinar. Gjithmonë ju themi fermerëve që nëse një kafsh është e sëmurë, mos e therrni dhe mos e konsumoni pa kontrolli veterinar, për arsye se kjo është një sëmundje që dëmton njeriu, kap njeriu edhe është çon deri në pasojat të rrezikshme.